на политиката нашме. Не shumë vendosmëri insistojnë që kjo politikë e jashtme të ndrysë edhe me tepër marrëdhëniet me Shqipëri dhe me Kosovë, sepse këto kanë interes tonë zhvillimor. Si shembull do t'i them projektet të cilat ne kemi para parë që t'i realizojmë, këto janë projektet të cilat do të synojmë të realizohen sa më parë. Është rrugën nga Deçani, e cila duhet të lidhë komunën e Plavës. Mandej, Podgoricë, është rruga e cila duhet të hapet kalimit kufitare në zonën e Kranjës, në Hutaj, Zogaj, të cilat është në Kraj. Dhe po ashtu janë punkte hapjes rrugëve të reja komunikimit të cilat duhen bërë, rrugë të reja të cilat janë në komunën Ulqinit, qoftë kalimin mbi lumin Buna, Shënkoll, Pulej, në anën e Shqipërisë, me të cilën dhe të ngrihet bashkëpunimi ndërkombëtar, dhe këtë dhe të sigurojnë edhe mirëqenie ekonomike. Po ashtu është të nevojshme që shtetet tona përvashta që Shqipëria dhe Kosova, ashtu si kanë filluar të ndihmojnë tani, të ndihmojnë edhe në aftësimin e kuadrave tona të cilat me bashkëpunim sa më të mirë qoftë në shëndetësi, arsim, kulturë, dhe të në ndihmojnë që të kemi pozitën më të mirë. Marrëdhëniet i kemi të shfuqyera me të, dhe sigurisht është një element i rëndësishëm që duhet të përmendet për politikën e jashtme. Është elementi i një bashkëpunimi i aleancës të përjetshme që shqiptarët duhen ta kenë dhe ne kemi, ne si koalicion do të vazhdojmë, në asnjë moment nuk do të vuam në pyetje është aleancën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Aleancën e Shtetit Bashkuar të Amerikës ka jap shumë rezultat të kërkesat tona kombëtare, qoftë për pavarësinë e Shqipërisë, qoftë për pavarësinë e Kosovës dhe pozita e Malizi, kur do të jetë krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për ne është një pozitë e favorshme, është një pozitë e cila do të na pruaj dobi në jetën tonë. Në çështje që si duket në një farë të gjatë të pak marrëdhëniet mes të Kosovës e Malizi, çështje e demarkacionit. Cili është shëndimi juaj në këtë lidhje me ta? Po sigurisht si deputet i deri tanishëm dhe sigurisht deputet i arshëm pasi që jam i bartë i listës, çështja e demokracionit është një çështje e cila është do të thoja çështje e cila nuk mundet dhe nuk do të ngris elemente negative në marrëdhënien të mes të Kosovës dhe Malit të Zi. Sa jemi të informuar dhe sa kemi përcjellur debatur, nuk informatat në Kosovë është çështje e cila është shkritur mjaft në nivelin politik dhe ndoshta për arsye të mirëfillta apo jo, ndoshta për arsye politike apo për arsye të vërteta, të cilat detojnë shumë intelektual kosovar, shumë janë të pak naqur në mënyrën në cilë është perceptuar kopjerë. Dhe kjo në këtë aspekt, nëse marrëveshja e cila është nënshkruar do të përsërisë nga katër ministrat, kemi dy ministrat e punëve të jashtme, të Malit dhe Kosovës, dy ministrat e punëve mbrojtshme, të Malit dhe Kosovës, kanë nënshkruar këtë marrëveshje, është marrëveshje e cila duhet ratifikuar në parlamentin në Kosovë. E dini është po shtyhet debata rezistencë fuqishme, por ekzistojnë institucionet ndërtare të cilat kjo çështje mund të shkojë pastaj në arbitrazh. Kemi situatën malizike, ka situatë të tillë edhe në Kroaci, ku e bën marrëveshja për të dishur në e provokës dhe marrëdhëniet janë fare të mira. Marrëdhëniet janë qoftë ekonomike, kulturore, funksionojnë dhe kështu duhet të jetë edhe në ndeshja cila është në mes Malizit dhe Kosovës, e cila nuk mund të përbëjë pengesë në zhvillimet në mes dy shteteve. Sigurisht që për Kosovën është të rëndësishme që të aprovoj këtë marrëdhënie, sepse edhe faktori ndërkombëtar afekson këtë situatë. E dini që në Maltëzi janë shprehur që marrëveshja është ekzistuese, marrëveshja mund edhe të shohet në debat, por kjo është çështje e cila nuk duhet të jetë aq e nxehtë
që të ngrisë pak nësi në mërdemin të shtetore. Kurse, zhjidhja mirë është zhjidhja e cilë është drejtë. Në zhjidhja drejtë, sigurisht mund të bëhet kur dy partë ullën dhe flasin si të zgjelli këtë problem. Për mëndër zhjithë një përse është lider në rajon taj përket avancimit në bisedime drejt bashkimit evropian, antarësimit në bashkimit evropian. Në këtë fazë, ka kërkesa të ndryshme që kanë të bëjnë edhe me qështën e të drejtave të paticave. Si do t'jetë qëndrimi juaj kur kjo të jetë në rëndë të ditës, dhe a mos shpeshje dëgjuan zera që të kurzohet, të flitet, të ketë edhe një qëndrime më të ashpra, me qëndrime që të qojë dhe